Biznesi shqiptar përjeton një situatë mjaft të mirë financiare për shkak të çmimeve të larta. Sipas vrojtimit të kryer nga Banka e Shqipërisë mbi një kampion prej 1352 ndërmarrjesh, gjatë gjysmës së parë të këtij viti, rreth 58% e kompanive kanë vijuar të financojnë veprimtarinë e tyre vetëm nëpërmjet shitjeve, duke shënuar rënje për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme dhe rritje për ato të mëdha. Lidhur me planifikimin e një huamarrje në të ardhmen, rreth 47% e ndërmarrjeve që janë përgjigjur pyetësorit deklarojnë se nuk ka asnjë mundësi që të kërkojnë një kredi bankare gjatë periudhës së ardhshme. Kjo peshë është rritur për të gjitha madhësitë e ndërmarrjeve në krahasim me periudhën paraardhëse. Ndërkaq, vlera totale e huas rezulton afërsisht sa gjysma e vlerës së kapitalit të ndërmarrjes për rreth 83% të ndërmarrjeve huamarrëse dhe pothuaj e njëjtë me vlerën e kapitalit për 9% të tyre. Ndërkohë që pjesa e mbetur për 8% pohojnë që vlera e huas e tejkalon atë të kapitalit. Ndërmarrjet e mesme dhe të mëdha raportojnë rritje të rezultatit financiar, ndërsa ndërmarrjet e vogla rënje të tij. Kështu, ndërmarrjet e mesme dhe ato të mëdha vijojnë të pohojnë rritje të rezultatit financiar me një balancë neto pozitive përkatësisht prej 12.2 dhe 20%, por në ngushtim krahasuar me periudhën paraardhëse dhe në zgjerim në krahasim me një vit më parë. Rreth 38% e totalit të ndërmarrjeve që janë përgjigjur pohojnë se kanë një hua për të paguar. Kjo peshë ka shënuar një rënje prej 1% krahasuar me 6 mujorin e kaluar dhe 2% krahasuar me një vit më parë. Në terma të madhësisë së ndërmarrjeve, pesha e ndërmarrjeve huamarrëse ka rezultuar në rënje gjatë periudhës për ndërmarrjet e mesme dhe ato të mëdha, përkatësisht me 2.1% dhe 2.3% dhe një rritje të vogël me 0.5% për ndërmarrjet e vogla. 92% e kompanive janë përgjigjur se janë drejtuar sektorit bankar dhe shoqërive të mikrokredisë për të siguruar hua, ndërkohë që ato janë marrë kryesisht për përballimin e shpenzimeve afatshkurtra dhe për kryerjen e një investimi afatgjatë. Krahasuar me 6 mujorin paraardhës, pesha e ndërmarrjeve që kanë marrë hua për të përballuar shpenzimet afatshkurtra është rritur për të tre llojet e ndërmarrjeve, veçanërisht në rastin e ndërmarrjeve të mëdha me 27% dhe të vogla me 21%. Në të njëjtën kohë, pesha e ndërmarrjeve të cilat kanë marrë hua për kryerjen e një investimi afatgjatë ka rënë për të tre grupet e ndërmarrjeve, por më e theksuar në rastin e ndërmarrjeve të vogla me 10.3% dhe ndërmarrjeve të mëdha me 7.7%.